Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se ardhët te kjo video e re për gaming shqipe. Sot jena nuk ka gaming ose gaming ose që kjo që po bëj. Po, që është në shqipe, update nesër që kom e lujt. O të kjo, ndoshta kom e ne, po, zi çka kam e bu këty, ky këtu. Është nesër, ka ora 7:10, që në këtë kokë në shkollë. Pra shqipe, tani him me një data që ju katër evente. E para që kam mu lujt, o kjo. Një data në ora 2. Po. Tani e kana orën 3. Në ora 1 fillon që ajo, në 2 mbaron që kjo. Plants vs Brainrots më sa e di. Grow a Garden fillon në ora 3, përfundon në orën 4. Po shqipe, kjo është e dyta. E dyti event. I treti është shqipe 99 Nights in the Forest. Që me një data dhe 7 ka 7 fix. Që sa sho ora 6:59. Atëherë kanë me hikur ka më ngën qkash. Pra shqipe, ma baba eventi që ka mu ndodh, është kjo. Kanon saati një më data. Shqipe, qëtash ju të regoj. Krejt, krejt, krejt që ka me ndodh, krejt. Pritni. Pra shqipe, se qëto kanë me ndodhë. Prit se i ko marrë të dikush, edhe pse krejt qështu kanë me ndodhë. Ballerina, Tralalero, Mateo, qështu kanë me ndodhë La Grande, o den den den, edhe Los Tralaleritas, edhe Los Tralaleritos ka më ardhë. Pra shqipe, prit mos po më edhe video mi gjetë. Që shqipe, sa e kom pa në TikTok, ndoshta ka me ndodhë edhe shkësend, si dihet. O, të ish ndodhë shumë bukur i shkon. O, kjo bukur, bukur. Po, kjo mirë nëse shesin. Pra më të shqipe, më konë qëtu me ble Brainrota. Pa më do hajt me pat naj fat me dalë diçka. Pra shqipe, edhe që ky event është, ndoshta ka me ndodhë që ky, si tjetë. Hajde mos po ka la. Edhe kjo është, edhe kjo është, edhe Los Tralaleritos, edhe kjo video që ju tregova, pra shqipe, me kaq kjo video, shihem në videon e radhës. Natën e mirë. La grande combinazione del mio genere mali tung.